James Stavridis, ish-komandant suprem i NATO-s, aktualisht kolumnist i Bloomberg, ka publikuar një koment mbi synimet e Putinit dhe frontin e ri që presidenti rus po synon pas Ukrainës. Ai shkruan se përgjatë historisë së Rusisë, carët kërkuan mënyra për të dominuar atë që ata e quajtën vendin më të afërt i jashtë të perandorisë së tyre. Në botën e sotme, pushtimi nga Rusia e Ukrainës fqinje ndjek një hark strategjik. Nësa i fiton është logjike që do të kthej vëmendjen te Moldavia, ndalesa e radhës në rrugën drejt Europës lindore, dhe këtu një enklav separatiste ruse, Transnistria, tashmë është e pushtuar nga Rusia. Por është edhe një tjetër target shumë tërheqës aty pranë, Ballkani Perëndimor. Shtrirja e trazuar e territorit në juglindjet e Europës përfshin 4 antar të qëndrueshim të organizatës së Traktatit të Atlantikut Veriut, Kroacinë, Shqipërinë, Malin e Zi dhe Maqedoninë e Veriut. Por Kremlini i ka sytë të tjerat, te Serbia, Kosova dhe kombi etnikisht i ndar i Bosnjës e Hercegovinës. Si mund të kërkoj Putinit të zgjerojë ndikimin rus dhe të minojë angazhimin e NATO-s dhe Bashkimit Evropian në këtë cep të rëndësishëm të Europës? Në vazhdën e shpërbërjes e Jugoslavis, luftrat tepër të përgjakshme balkanike, midis viteve 1991 dhe 2001, vran qindra mira civil. 8.000 burra dhe djem musliman, si për shembull, u masakruan në Srebrenicë në korrik të vitit 1995. Tensionet mbeten midis katolikëve romak në Kroaci, të krishterëve ortodoks kryesisht në Serbi dhe muslimanëve në Shqipëri, Kosovë dhe Bosnjë. Putin po kërkon të përfitojë nga kjo histori pa përfunduar. Ai e di se nëse vendet anëtare të NATO-s të rihiqen përsëri në policimin e një Ballkani të trazuar, ata do të shpërqendrohen nga fokusimi i tyre në mbështetjen e Ukrainës. Ka ende disa mira paqëruajtës të NATO-s në Kosovë, ku vitin e kaluar ushtria serbe shpalli gatishmëri të lartë pas trazirave të protestuesve etnik serb brenda Kosovës, ku dhe u plagosën rreth 100 ushtarë të NATO-s. Kjo e detyroi aleancën të dërgonte disa qindra paqëruajtës shtesë. Putin po inkurajon qartë Serbin që të bëj presion mbi qeverinë e Kosovës të mbështetur nga NATO. Ai po punon gjithashtu për destabilizuar qeverinë e lëkundur të Bosnjës e Hercegovinës, e cila është ndarë në një presidencë tripalshe të çuditshme, me një përfaqësues të secilit prej tre zonave kryesore etnofetare. Aktori politik më me përvojë është Milorad Dodik, i cili është i lidhur ngushtë me Moskën. Për fat të mirë, Perëndimi ka opsione. Për momentin ideja e vendosjes batalioneve të NATO-s në Ukrainë nuk ka gjasa. Kështu rritja e nivelit të trupave të dislokuara në Kosovë tani dhe përpjekja e trazirave që Putin po përpiqet të nxisë është e mundur dhe ka kuptim strategjik. Krahas forcave të stabilizimit, NATO duhet të jetë ndërgjegjshme për përdorimin nga Rusia të ashtuquajturës luftë hibride. Putin është i mirë në përdorimin e medjave sociale, fushatave të dezinformimit dhe propagandës proruse për të krijuar tensione jashtë kufive të tij dhe brenda kufive të NATO. Çështja mes Kosovës dhe Serbisë vazhdon të mbetet e pazgjidhur. Ndërkombëtarët ka vite që synojnë të arrijnë një marrëveshje mes dy palëve. Mirë po këtë zgjidhje nuk po e dëshiron Serbia, pasi në vazhdimsi është e njëjta që nuk i pranon marrëveshjet. Në lidhje me situatën aktuale, si dhe deklaratat kërcënuese të liderëve serb, ka folur profesori universitar Enver Bytyçi. Ai tha që Serbia dhe lideri i saj kërcënon në mënyrë të hapur Kosovën, mirë po që të njëjtat kërcënime mund t'i ketë edhe me Bosnjën e Hercegovinën, Malin e Zi dhe me Maqedoninë e Veriut. Serbia dhe Aleksandar Vučić prej kohësh kërcënojnë në mënyrë të hapur jo vetëm lirinë, pavarësinë dhe shtetësinë e Kosovës, por dhe janë gati për një konflikt të armatosur në rajon. Por nuk ndodh kjo me Bosnjën e Hercegovinën dhe Malin e Zi, as me Maqedoninë e Veriut. Në fakt, me këtë të fundit nuk guxoi të kërcënonte me luftë as Miloševiçi, sepse një konflikt në Maqedoni do të ishte arsye për të shkatruar plotësisht Serbinë. Po pse presidenti serb dhe autoritetet e tjera të Beogradit po kërcënojnë gjithnjë edhe më fort, më ash për Kosovën dhe jo Malin e Zi, apo dhe Bosnjën e Hercegovinën? Pyet Bytyçi. Profesori tha se Rusia është pjesë e planeve të Serbisë në lidhje me Kosovën, pasi e njëjta është e interesuar që të përdor Kosovën si karem të së drejtës e saj për të përligjur pushtimin e Krimes dhe pjesëve të tjera të Ukrajinës. Kremlini e do Kosovën për ta përdorur në favor të aneksimit të territoreve ukrainase. Prandaj dhe zgjidhja përfundimtare e problemit Kosovës është interes perëndimor dhe jo vetëm interes serb dhe rus.
Bytyqi theksoi gjithashtu se presidenti i Serbisë kërcënon Kosovën, ndërkohë që sytë e tij shohin më shumë edhe në drejtim të Republikës Serbska, si dhe Malit të Zi, pasi ndikimi serb atje është 10 fish më i madh se sa në Kosovë. Profesori gjithashtu potensoi se Vučić beson në manovrat e Miloševićit, mirëpo që mobilizimi serbëve lokal në Kosovë është i vështirë, pasi janë pak në numër se sa në Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinë. Për të gjitha këto arsye nuk kam asnjë breng se Serbia do realizoj kërcënimet e saj në Kosovë, por ajo mund të provokoj, aftësit e saj provokuese nuk shterojnë kur, madje as kur Kosova të bëhet antare OKB-s, deklaroi Enver Bytyqi. Profesori amerikan Eduard Josef, njohur si miri i zhvillimeve në Ballkan, i ish përgjigjur disa pyetjeve në një forum mbi rajonin për qasjen që Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kanë ndaj Ballkanit. Në një skenar të mundshëm ku ish presidenti amerikan Donald Trump rikthehet në pushtet dhe tërheq forcat amerikane nga NATO, çfarë do të ndodhte me Ballkanin? Josef tha se ky nuk do të ishte lajm i mirë, madje një lajm shumë i keq, sepse vetëm Bashkimi Evropian nuk është e aftë të ruaj paqen në rajon. Megjithatë, Unioni po ecën më mirë, por ende nuk po merret aq seriozisht sa SBA-ja. Shembujt kryesor janë si në Bosnjë-Hercegovinë ashtu dhe në Kosovë, ku të gjithë e shohin SBA-n si udhëheqëse, ka thënë Josef. Ndërkaq në pyetjen se si BE-ja mund të zgjidhë nyjen e Ballkanit, ai tha se BE-ja është përgjegjëse për problemin, por se bashkë me SBA-n mund ta ndryshojnë gjendjen. Në Ballkan pjesa më e madhe e problemit është Serbia, pasi ajo refuzon të zgjedh orientimin e saj. Beogradi në thelbë refuzon në rendin perëndimor për rajonin, po si është përgjegjëse Bashkimi Evropian? Është shumë e thjeshtë, sepse Serbia do të zgjidhte orientimin perëndimor nëse qëndrimet brenda Unionit dhe NATO-s do të kishin qenë të unifikuara. Ky është Chelsea, theksoi profesori amerikan. Ai gjithashtu është pro mendimit se perëndimi duhet ketë një qëndrim të unifikuar për statusin e Kosovës, kurse përdorimi nga anë e Beogradit të pakicës serbe për të arritur qëllimet e saj, Josef e konsideroi më shumë si një problem politik. Kryetari Demokracisë Serbe Aleksandar Arsenevic, nëpërmjet një postimi në platformën X, deklaroi se në kohën kur kryeministri i Kosovës Albin Kurti vizitoi Leposavicin dhe Zubin Potokun, dy komunat banuara me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës, përfaqësuesit e listës serbska u strukën gjatë ditës në vrimën e mijut. Lista serbska ka 9 përfaqësues në kuvendin e Kosovës dhe në bazë të përllogaritjeve ka marrë 360.000 euro. Ata deputet duhet të kishin dalë në teren dhe të pyesin Albin Kurtin se çfarë dreqin po bën në veri dhe jo të fshiheshin në vrimën e miut si zakonisht, ka shkruar kreu i këtij subjekti të vogël opozitar që operon në pjesën veriore të territorit të Kosovës. Drejtori i ashtuquajturës Zyr për Kosovën në Serbi e kategorizoi provokim vizitën e Albin Kurtit në atë zonë të banuar kryesisht me serb, ndërsa akuzoi Kforin dhe Uleksin që e lejuan. Madje korrieri kryesor i propagandës serbe e cilësoi okupator kryeministrin e Kosovës, që shfrytëzoi një të drejtë kushtetuese, duke vizituar dy komuna brenda territorit kosovar. Kujtojmë se kjo është vizita e parë e shefit qeverisë Kosovës, prejse nisën tensionet në veri vitin e kaluar, ku kryetar të rinj shqiptar të katër komunave veriore, Mitrovica e Veriut, Zveçan, Leposavić dhe Zubin Potok, nën asistimin e policisë Kosovës, hynë në ndërtesat komunale, mes kundërshtimit të serbëve lokal, që pastaj eskaloi në protestë të dhunshme. Shumica e shqiptarve ende besojnë se pavarësia, përparimi, liria dhe demokracia e tyre varen nga ballafaqimi me serbët e këqinj dhe se shqiptarët e Kosovës ka nevojë për një fajtor. Kështu ka shkruar redaktori i portalit Kosovo Online, Miloš Garić, i cili gjithashtu ka theksuar se veçanërisht Ogurzez është deklarata derisa Serbia t'i lërë të qetë serbët, ata do të vuajnë, e thënë nga një numër i madh përfaqësuesish të elitës shqiptare në Kosovë. Shumë shqiptar në Kosovë nuk i konsiderojnë të zgjedhurit e tyre përgjegjës për problemet e mëdha në ekonomi, në drejtësi, në shëndetësi, për kujdesjet sociale dhe arsim, sepse ata i kanë gjetur fajtorët e tyre. Ata janë serbët, shkruan Garić duke potencuar se edhe pas 25 vitesh, një numër i madh i shqiptarëve në Kosovë ndihen triumfues dhe superior ndaj serbëve, duke mos kuptuar se në fakt po e mbajnë veten në një spirale tragjike të urrejtjes.
Neçmendin Spaiu është ndër të paktët intelektual shqiptar në Kosovë që nuk i shmanget një përshkrimi real të situatës aktuale. Po, është e vërtet që shumica dërmuese e shqiptarëve në Kosovë i konsiderojnë serbët armiq, por kjo nuk ndodh natyrisht me të gjithë shqiptarët. Ajo që është interesante është se Albin Kurti nuk perceptohet nga shqiptarët si armik i serbëve. Është një paradoks, edhe pse nga publiku serba i perceptohet si armiku më i madh, komuniteti shqiptar nuk e konsideron atë si armik të qartë të serbëve. Albin Kurti ka përkrajet e shqiptarët në Kosovë për arsye krejtësisht të ndryshme. Deklaroi Spaiu duke theksuar se nëse do të arrihet një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, kjo do ta zvoglonte shumë qëndrimin armiqësor. Por për pajtimin e vërtet ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve, duhet të ndryshohet narrativa që mësohet në shkolla, në histori dhe letërsi, sepse është në interes të shqiptarëve dhe serbëve, por dhe të gjithë rajonit, potencoi Neçmedin Spaiu. Nga ana tjetër, profesori Mazlum Baraliu nga Universiteti i Prishtinës tha se shqiptarët nuk i konsiderojnë serbët si armiq. Sipas tij, absolutisht nuk qëndron dhe nuk ka qenë asnjëherë kështu, qoftë edhe në momentet më të këqija, sepse e vërteta është që kemi patur konflikte me njëri tjetrin, por mendoj se qëndrimi i qytetarëve ka qenë gjithmonë më i mirë se qëndrimet, synimet dhe politikat e elitave politike. Ai beson se marrëdhëniet mes serbëve dhe shqiptarëve nuk janë shkatruar plotësisht. Dhe tregon se sa i madh është keqkuptimi mes serbëve dhe shqiptarëve në këto momente. Kurti nuk ka mundësi të vendosë dialog me serbët në Kosovë, sepse nuk e ka lejuar Serbia që dëshiron të jetë e pranishme në Kosovë përmes serbëve. Besoj se derisa Serbia t'i lërë të qetë serbët, ata do të vuajnë, sepse tani nuk po vendosin për asgjë, por duhet vendosin vetë për fatin e tyre në Kosovë, ka deklaruar Baraliu. Adnan Çerimagić, analist për Ballkanin Perëndimor nga Iniciativa Europiane për Stabilitet, në një intervistë për Agjencinë Katolike të Lajmeve KNA, konsideroi se një pjesë e barrës për pasigurinë në rajon duhet të mbajë edhe Bashkimi Evropian, që dështoi në ofrimin e një perspektive të besueshme për integrimin e rajonit në blok. Duke qenë se premtimi për antarësimin e 6 vendeve të rajonit në familjen e kombeve europiane siguroi më shumë se 2 dekada paqe në Ballkanin Perëndimor, ai konsideroi se dobësia e BE-s për momentin qëndron te qytetarët dhe politikanët në këtë rajon të rrethuar nga armiqësitë etnike, ku tani ata kanë humbur besimin në perspektivën europiane. Por ndërkohë ky rajon është tronditur dhe minuar nga premtimet e dekadave për një perspektivë në Bashkimin Evropian dhe një të ardhme të ndritur që nuk po realizohet kur, theksoi ai duke patur parasysh se peizazhi politik në rajon dominohet kryesisht nga një përzierje e politikës autoritare, ndikimit rus, krimit të organizuar dhe mos marveshjeve teritoriale. Ky zhgënjim nga ana tjetër forcon ata politikan që nuk hoqën dorë kur nga idet luftënzitëse të viteve 80. Për shembull, presidenti Serbis Aleksandar Vučić, i cili refuzon të heqë dorë nga minimi i fqinjve, ndërsa ultranacionalisti serbëve të Bosnjë e Cercovinës, Milorad Dodik, vazhdon të udhëheqë një politik të rezikshme secesioniste. Rikthimi i dhunës në veri të Kosovës që pa në vitin e kaluar është vetëm një prelud i asaj që ata planifikojnë dhe shpresojnë. Rusia dhe aktorët e ngjashëm e përdorin këtë situatë për agjendën e tyre, kujtoi analisti Boshnjak, teriksa përmendi përplasjet e fundit midis Kosovës dhe Serbisë, posaçërisht pas sulmit terrorist të paramilitarëve serb në veri të Kosovës. Shumë vëzhgues deklarojnë se perspektiva e rrëshqitjes drejt skajeve të krizës nuk mund të izolohet derisa krijohen kushtet favorshme për lojtarët lokal serb të lidhur me interesat ruse që zgjerojnë hijet kërcënuese dhe të provokojnë konflikte rajonale në mbështetjen e eshtur të Rusisë, rreziku i përshkallëzimit të dhunës tani ri i varur mbi mbar Ballkanin Perëndimor.